Nesër është dita e fundit e gjëndje së fatkesisë natyrore është palur si pasu e pandemisë së Covid-19. Në 24 mars, qeveria vendosit kufisojt të drejtet e qydetarve për 30 dit, duke aplikuar karantinën e duke marrë masa në përpjekje për të luftuar koronavirusin. Në vendimin e këshillit, ministrave përcaktuaj se tubimet, manifestimet e grevat ishtë të ndaluara, u kufizua lëvizja lirë e qydetarve, si dhe umpjullë pjesërisht aktiviteti ekonomik. Një muaj më vonë, qeveria ju drejtua parlamentit për të zgjatur deri në 23 qëshor gjëndjën e fatkisis natyrore, kërkes të cilën ku vëndje miratoj. Por tre muaj pas vendosje së kësa gjëndje, Shqipria e ndërregistron shifrat lartat infektuarish, veçanërisht gjatë ditve të fundit. E në këtë situat, ende nuk ka një vendim. Nëse gjëndje e fatkisis natyrore do të përfundoj të martën, apo qeveria do të drejtoj sërish parlamentit me kërkesën për të ashtyrë. Me të në qytetet më të mëdhat vendit, Tiranën e Dursin, Gjendja e fatkeqësisë natyrore është vendosur më herët, që në dhjetorin e vitit kaluar. Qeveria e ndërmori këtë hap pas tërmetit tragjik të 24 nëntorit e më pas parlamenti e shtyu deri në datën 30 mars të këti vitit.